صلوات وسلام صلوات. ومن يخش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. Ertan Ersel'in if büyüğün süt para kışıma ve tabağın cilli olan Ertan Ersel'in ki bir fiilin fiyatı tabağın nukmarın müsim ve fiyatı tabağın cilli olan nukayyid lehu şeytana ya ben o şaşırı olsun ya diyar ne şeytan itseli nukin dağıt kur aleyye muakedu la şek الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء يا رجالي محمد حب Studio visiting Islamic Net. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد فلنريم ظلال دريما إتاكوين متى الله في شبلوك أتلا فلن دروين فريتي فالي أدندين كركوين دشمم سفرمج الله أسكوش ناس نفور دناس نمنور نوك مريتون لوتي الدريم التونا أي أشت إبتمي إداني بر لوتي الدريم التونا أشت نيا دنوك كاشا سيكون që dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguari i tij i fundit, paqja, mëshira dhe begatit e Allahut xhallahu ala qofshin mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tij gjenamshin. Të ndëruar vëllezër besimtar, jemi në xhuman e dytë pas muajit të madhërisëm të Ramazanit. Ndërsa, edhe pse nuk ka kaluar një kohë e gjatë nga ndarja me këtë muaj të madhreshëm, kemi filluar që
të vrejnë disa defekte që ka ndodhë në shpirtin dhe traditën tonë. Shkak është sigurisht rikthimi në përditshmërinë tonë, rikthimi në atë që ndërmorë dozë besimtarë ka sjellë me vete, edhe sfidat të reja, edhe problemet të reja, edhe defekte të reja. Njerëzit janë ndarë nga muaj i madhërisht i Ramazanit, me shpresën se mësimet e marrën këtë muaj, me shpresën se fuqia e përfituar, fuqia shpirtërore e përfituar këtë muaj, do t'i përcjell edhe i jashti, do t'i përcjell edhe pas kalimit të ti. Por janë që praktikisht në dërruar vëzër me sëtar, vrehen defekte të tila të njerëzit, cilët kanë filluar t'i kthehen mëkateve, kanë filluar të mos frekuentojnë xhamin, kanë filluar t'i kthehen një traditë të shëntuar, cilën Ramazani është munduar ta largon, ta qërënjos. Në ruar të zërë besimtar, distancimi nga fjale Allah të gjithë në uala, distancimi nga programi Allah të gjithë në uala, në nënkuptan një loj arrogancën dhe i kryuosit, në nënkuptan një loj në nështrimin dhe idealet, i cili nëse njerë të nështron, më kur nuk mund t'i shpëtësh ati. Thëtë Allah në gjithë lëvala në Kur'an në famlar, wa men jakshua në dhikri rrahmani, nuk kajit lehu shëjtana, fa hua lehu karim. E ata njerë cilët i mbyllin syt para këshillave të Allah në gjithë lëvala, ata njerë cilët nuk i përfillin fjallët e Allah, nuk marën mësim nga fjallët e Allah në gjithë lëvala, nuk kajit lehu shëjtana, ja bëjnë më shëqëtuas një djarë, një shejtan i cili nuk i ndahet kur. Prania ose shëqërimi i djallet nënkupton një devijim, nënkupton një shmangje, një lajtitje nga rruga e drejtë, për arsye se Allahu xhallahu ala ka përshkruar djallin sësaj në Kur'an në fabel edhe ka thonë ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Djalli është ai i cili ju kërcënën juve në varfri. Nëse të shiran me dhamë në diska për Allahun xhallahu ala, ta përkujton varfrin. Thotë nëse jem një sasi nga pasuria jote, sadaka për Allahun xhallahu ala. Ose nëse jem zeqatin, atëherë ti do të varfrohesh, wa yahmurukum bil fahsha, dhe përderisa ju largon, ju ndalon nga veprat e mira, atëherë ai ju urdhëron për vepra të këqija, ju urdhëron për gjërat cilat në dorëzën e besimtar janë vërtet të rrezikshme. Ne me lejnë Allah të gjithë dhe uaran, sot do të mundohemi me ju të evidentojmë dy nga llojet e pasojave që ka distancimi, që ka largimi nga feja, nga programi, nga rruga Allah të gjithë dhe uaran. Do të ndalemi në problemet shpirtërore që kanë njerëzit cilët largohen nga rruga Allah të gjithë dhe uaran, e pastaj do të shohim se si distancimi nga feja Allah të gjithë dhe uaran. Nuk ka pasoja vetëm për individin, por ka pasoja edhe për të shëqërinë. Kur t'jemi tek pasojat individuale, tek pasojat psiqike, psikologike, në radhë të parë ne ndërruar vëzër besimtar, vërejmë se njerëzit që janë të larguar nga rruga Allah të gjithë dhe uaran, nuk përfillin fejnë Allah të gjithë dhe uaran, kanë një jetë që ekuilibruar, një jetë shturur, një jetë pabalansuar, që se asgjë nuk është në vendin e tyre, në vendin e saj. As nuk është ushqimi, as nuk është pija, as nuk është gjumi, dhe asgjë tjetër. Shkencëtarët kanë vërtetuar se njerëzit cilë marrin alkohol, pinë alkohol, konsumojnë alkohol, qoftë edhe në sasi të vogla, janë njerëz që kanë jetë shturur. Kjo për shkak se Allahu xhallahu ala në Kur'anin fetar ka thënë: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. E ata cilët largohen, distancohen nga fjala ime, largohen nga feja ime, ja kthejnë shpinën për kujtimin tim, ja kthejnë shpinën Kur'anit, atëherë ata do të bëjnë një jetë të rëndë, një jetë për plot shqetësime, një jetë për plot probleme. Pastaj këtë ndërkohë vëzhgim besimtar, prej këtyre pasojave për individin që ka distancime për largimin nga feja madhë që në halen vrejme dhe pesimizmin. Pra arsyn se njerëzit cilët i largohen në fejs, i largohen fizikisht edhe shpirtërisht. Në të tëtë, i largohen nuk fali namaz, nuk agjerojnë, nuk javën se gatin,
por njerëshën zilin e problemeve të tyre, nuk e kërkojnë në fe, por e kërkojnë në gjera tjera. Janë njerës që nëse kam probleme, nuk ndarën si kur ne, që bëjmë durim, që mështetimi në Allah në Gjellewala, që bëjmë duam, por janë njerës që mundohën me ljargu problemet e tyre në përmet konsumimit e alkoholit, në përmet konsumimit të lëndëve narkotike, nërsa one këtu me këtë rast të bëja ju të të bërë dhëzë presentat, që t'ju përkujtaj vetëm disa nga ato statistika të jetë shqetsuse për atër cilët konsumojnë lëndët narkotike, kjense për t'i larguar brengat dhe problemet e tyre. Kanë përtetuar statistikat se 88% e këtyre njerëzve që marrin lëndë narkotike vuan nga nervozizmi, 86% për tyre vuan nga stresi, 86% për tyre po kështu vuan nga përtacia, 84% për tyre vuan nga problemet me gjumë, ndërsa 70% për tyre në ruar vëzë e vësim ta, bashkëtimisht vuan nga frika. Do të thotë qdo herë janë në angë, janë në stres, janë në frikë. Këto ishë sa e përket tësa prej atyre pasojave psikologike, prej atyre pasojave që kanë bëjnë me individin. Ndërsa më dërgohë dhe zërbësitar, më katër nuk janë gjëra të cilat dëmëtojnë vetëm individin. Ato në rrasë se bëhen publikisht, në rrasë se kryen publikisht, në rrasë se nuk ndarën nga tjerët, kanë edhe pasoja që përfshin të shëqrim. Në rratë të parë, kanë dënimi për Allah Gjellewala, ne sot jemi të shmitar, nëse do një quajni dënim për Allah, nëse do një quajni qartim për Allah, jemi të shmitar të një thatësie të madhe, e cila nuk ka ndodhë për tjetër vetëm se, përshka këmë ka të vetohën, Allah ka të Kur'an i famlar, dhahër në fesat o fil bërri më në bëhë, bima kësebet e i dinas, në tokë dhe në dëpë, janë shfaqë rëmuja, janë shfaqë probleme, janë shfaqë të këqia, përshka këtë veprave, përshka këtë asaj që kanë bërë, që kanë punuar duart e njerëzve. Pasaj në bërë dhe zëpësintarë, nëse ne lejojmë që mesin tonë këtë njerëzve, i largohen me vetë dëshirë fjarës Allah, i largohen me vetë dëshirë programit Allah Gjellewala, atër ne do t'jemi ata që një në farëforme do t'kryojmë një hapsirë, do t'kryojmë një klimë për ndodhë dhe probleme brenda vetë shëqërisë. Allah Gjellewala në Kur'anën famlarë ka të regu, se në rrasë se ndodhin mos përputhjen dhe mjetë shtresa shëqërore, në rrasë se pasurit nuk kujdesen për të bakurit, a dhe të ndodhë që regullim. Nërsa në ka të reguar një element në Kur'anën famlarë, i cili zhdu këtë distancim, zhdu këtë diferent, zhdu këtë dalim, ndërin e shëshrive, gëtën Allah në Kur'anën famlar, khull min emualihim sadakatim, të tahiruhum biha o të zekijim. O Muhammed, merë zeqatim prej pasurisët pasurve. Për çka? Të tahiruhum biha që ti pastrosh ata. Ka thonë një grupi djetarve se qëllimi me pastrimin këta jetë kuranon. Ka të bëj me pastrimin e pasurit nga kopratësia dhe me pastrimin e të varfrit nga inati, nga gjedezia, nga smira. Për arsynë se në ndërruar dhe zëpësim talë, nëse ne lejojmë një gjëtë tirë, pra nëse ne lejojmë këto dalimit dhe pjestarët qëzërisë, atër ne do të kemi përpasoj edhe largimin shpirtëror dhe fizik të njerëzën dërmjet tyre. Jemi të shumëtarë, fatkecësisht për dhëmë, se për dalim nga e kaluara jo e largët, ndoshta më pak se 2 dekadën, kemi qenë shumë të lidhur njëri me tjetërin. Ndërsa sot, jemi shumë larguar nga njëri tjetërin. Kjo përshkak se jemi larguar nga feja. Buhariu transmiton në sahihin e tij, se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jalasahu. Ai cili beson në Allah, dhe beson në kthimin tek Allah në ditën e kiametit, le ta respekton fëmijën e tij, le ta respekton kuishin e tij. Ndërsa muslimi thotë se sa men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyuhsin ila jarih, kush beson Allah, le ti bën mirë kuishis së tij. Ndëruar vëzër besimtar, kjo është kostoja, kjo është qmimi i largimit nga feja Allah, Gjellewala.
nëse ne nuk e praktikojmë fenë Allah, nëse ne nuk jetësojmë praktikë mësimet që kemi marrë nga Ramazani, do të jemi një shoqëri për plot probleme, do të jemi një shoqëri për plot njerëz me probleme të ndryshme, që ndonjëherë do të kenë edhe epilog për ta. E kulëm me atë sfond, wa astaghfirullah li al-husna ya khaliqana ghufrana. نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانا يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى